Data 6 janar personifikon një ditë me rëndësi në kalendarin e festave të krishtera. Ajo përkon me kremtimin në ujit të bekuar. Por për shkak të pandemisë së COVID-19, tradita e hedhjes së kryqit në ujë dhe kapja e saj nga besimtarët për të marrë bekimin, këtë vit ka munguar. Kjo ceremoni zhvillohej në afërsitë të portit të Durrësit, por këtë herë u zhvilluar vetëm mesha në ambientet e kishës së Apostull Pavlit dhe Shonastit. Festa e ujit të bekuar ose pagzimi të Krishtit, siç e tregon edhe vetë emri, flet për pagzimin e Zotit Jezu Krisht në ujërat e lumit Jordan. Fragmenti i Ungjillit që këndohet sot tregon këtë ngjarje. Ungjilli rofen sepse u pagzuai gjithë populli, të cilët besuan në pagzimin e Shën Johan Pagzorit, erdhi dhe Jezu Krishti nga Nazareti që të pagzoi. Më pas, kur e pa Johani, ai i tha: "O Zot, unë duhet të pagzohem prej teje dhe ti po vjen tek unë për të pagzuar?" Por Krishti u përgjigj: "Bëje këtë me qëllim që të ketë drejtësi." Në kohët e vjetra kremtohen në të njëjtën ditë si lindja ashtu edhe pagzimi. Por më vonë, u ndan me qëllim që të kuptohet në mënyrë të veçantë rëndësia e pagzimit. Vetë ky pranim nga Krishti tregon se sa i rëndësishëm është misteri i pagzimit në kishën dhe sa vlerësohet prej saj. Mesha paraprihet nga shërbesa mëngjesore, gjatë saj u kënduan himnet që kanë lidhje me festën e ujit të bekuar, fragmente nga Ungjilli dhe nga shkrimi i shenjtë që tregojnë për rëndësinë e këtij misteri kaq të madh. Në përfundim të meshës, besimtarët kanë marrë ujin e bekuar, duke përdorur atë për shërim shpirtëror dhe trupor për familjen dhe të afërmit e tyre.